Amerika do të rikthehet në rolin e saj të gardianit global të demokracisë. Premtimi është bërë nga presidenti Joe Biden në fjalimin e tij në konferencën e sigurisë të Munihut. Ne do të kthehemi dhe unë jam buri fjalës. Flas sot si presidenti i Shteteve të Bashkuara në fillim të mandatit të administratës sime dhe i përcjell botës mesazhin e qartë: Amerika është kthyer. Për Biden, partneriteti mes Europës dhe Shteteve të Bashkuara është dhe duhet të mbetet një gur themeli për të gjitha objektivat që palët synojnë të arrinë në shekullin e 21. Shtetet e Bashkuara janë plotësisht të përkushtuara në aleancën e NATO-s dhe unë mirpres investimet e Evropës për kapacitetet ushtarake. Ne do t'i bazohemi në NATO 5, që është një garanci. Sulmi ndaj njëri prej nesh është sulm ndaj të gjithë neve. Sundimi i demokracisë në botë ka qenë një tjetër pikë e prekur nga presidenti amerikan në fjalimin e tij. Demokracia duhet të mbizotrojë. Ne duhet të tregojmë se ajo është e domosdoshme për popujt tan. Demokracia nuk është aksidentale. Ne duhet ta mbrojmë, të luftojmë për të, ta përforcojmë dhe ta ripërtërijmë. Në të njëjtën linjë u shpreh edhe presidenti i Francës Emmanuel Macron, i cili vlerësoi se NATO ka nevojë për një shtysë të re, që të jetë një garant më i fortë i sigurisë. Unë besoj tek NATO, besoj se NATO ka nevojë për një aksion të ri politik dhe një sqarim të koncepteve të tij strategjike. Gjithashtu, NATO si duhet një qasje politike më e fortë, dhe unë besoj se përfshirja maksimale e Evropës në këtë aleancë do të thotë që vendet anëtare të jenë më aktive për sigurinë dhe për autonominë strategjike. Edhe kancelarja Angela Merkel deklaroi se Gjermania është gati për një kapitull të ri në marrëdhëniet ndëratlantike, në kuadër të së cilës Shtetet e Bashkuara dhe Europa të ndjekin një agjend të përbashkët. Ne nuk do të kemi gjithnjëto të njëjtat interesa. Nuk kam iluzione për këtë. Dhe po dallimet tona duhet të flasim hapur, por nisur nga parimet dhe vlerat tona, apo nga besimi tek demokracia dhe aftësia e saj për të vepruar. Ne kemi një terren të gjerë të përbashkët. Kancelaria shtoi se sfidat të mëdha si pandemia dhe ndryshimet e klimës duhet të përballen së bashku dhe se Shtetet e Bashkuara dhe Europa duhet të kenë një qasje të përbashkët ndaj Rusisë.